Sayın Başkan Hilyar Meta. In the words of the President Hilyar Meta, sëndëruar ju përshëndes të gjithë me dashuri dhe respekt. Do të flas pak me ngadalë. Më duhet t'i jap kohë dhe përkthyesit të më përkthejë. Unë në këtë takim të tillë do marr pjesë si gazetar, pastaj kam dëshiroj të marr pjesë si ish kryetar bashkie. Përse dëshiroj të flas si gazetar? Sepse në kur filloi Bosnia, fushata e Bosnjës, kur filloi lufta në Kosovë, unë isha si korespondent lufte i gazetës së njohur Milliyet. Dhe kur më thuan, me gjithë se kanë kaluar 30 vjet, sot, më them, çfarë vlerësimi mund të bëjmë për liderët e Ballkanit, si gazetarë, unë, së dyti, dëshiroj të flasë edhe si ish kryetar bashkie, si edhe kjo që një detyrë tepër e vlefshme për mua. Shumë i nderuar zoti kryeminist Ahmet Davutoğlu, unë kam pasur, më tha, foli pak për marrëdhëniet personale mes njerëzve. Po, disa lider e duan shumë njëri tjerë, janë shumë miq me njëri tjerë. Ashtu si tek ne në Turqi, për shembull, presidenti ynë e shikon të njëri një kohë presidentin e Sirisë Esad si vëllai. Dhe ishin gjithmonë së bashkët. Ne ishim tepër të lumtur. Dhe ne thonim ishim tepër të lumtur. Kështu duhet të ndodhë. Afërsia gjeografike na detyron të jemi të tillë. Ishim të lumtur që kishte, por një mëngjes të bukur, ai Esadi që i kishte qenë miku ynë, shoku ynë, u bë armiku ynë. Unë mendova se presidenti ynë di diçka. Por ka kaluar kohë dhe ata përsëri po takojnë me njëri tjetër. Ky është shembulli i parë. Nuk dua ta komentoj. Po ka lidhje me Greqin. Ka pas shumë deklarata për luftat. Por harroi diçka. Po, do më thënë, sepse ishte ministri ynë i jashtëm, Ismail Gjem, i cili ka qënë mirë me Papandreon. Sepse në gjithmonë të pushteti lokal varet nga pushteti qëndrorë. Ne kemi përgatitur shumë projekte binja kësimi midis bashkive tona. Unë besoj se duke bërë sa më shumë binjakësime midis bashkive në vendet ballkanike, edhe paqja do jetë më e fuqishme, paqja do jetë më afërme, paqja do jetë më qëndrueshme. Kështu do të largohet lufta, do na riziku për luftën do jetë më i pakët, por popujt duhet të jenë gjithmonë pranë njëri tjetrit. Ashtu si sa kryeministri ynë Davutoğlu, midis Turqisë dhe Ballkanit, nuk duhet të lejojmë që të ngrihet një mur Berlini. Kjo është ka shumë vlerë, por gjithmonë flasim, jemi si mishi me kockën me njëri tjetër. Kemi lidhje kulturore, kemi lidhje në fjalë të njëjta. Sigurisht kemi janë similar, por kemi shumë fjali që përdorim. Unë kur dëgjoj shqiptarët i kuptoj mirë, kap të fjalë të tyre. Prandaj kemi shumë fjalë të përbashkëta. Unë përdor shpesh këtë fjalë. Njerëzit duhet të largojnë paragjykimet që kanë në kokë. Po larguam paragjykimet që kemi, nuk do të japim vendime të padrejta. Do të mësojmë edhe liderët tanë që të mos gabojnë. Prandaj, nuk duhet të parë lidhjet midis vendeve si lidhje midis liderëve. Duhet të parë si lidhje midis popujve. Unë e ndjek nga afër Shqipërinë, e ndjek nga afër Ballkanin. Ashtu presidenti Meta na tha që duhet jemi të guximshëm. Po, duhet jemi të guximshëm.
duhet të shkojmë, duhet të jemi të reptë, qoftë, luftës kundër narkotikëve, kriminalitetit, sepse ashtu si ka te ju, ka edhe tek ne, edhe tek ne ka korrupsion. Edhe jemi ankohemi për korrupsionin, edhe ne për shembull ish kryetari partisë opozitare, Këllësh Dorlu, foli për disa veprime kriminale që kishin bërë në një bashki. Dhe ai dhe po shifra të rritën ai shumë, u thanë që janë mbjellur 129 miliard dollar. Duhet, populli nuk e besoj këtë, ne duhet të themi gjëra më të sakta. Unë duhet të falenderoj zotin Meta për gjaksocinë e ti, për gatishmërinë, për të zgjidhur problemet e ti, që me qenë që se në mlodhi të gjithë këtu. Unë doroj që në takim të tjilë të zhvillojnë edhe në vëndin tim, në Turqi, të vazhdojmë të jemi të afërt me njëri tjetin, të vazhdojmë marrëdhëniet me njëri tjetin. Në këtë mënyrë, mund të hapim horizonte të reja, dritare të reja, dhe nuk duhet të lejmë gjithçka në dorën e Evropës. Unë tani po, unë të flasë pak si gazetar, si avokat i djallët. Unë kam qenë si gazetarë 25 vjetë në Gjermani. E di se sonë ato e për Turqinë që ka pritur 60 vjetë para dyerve të Evropës. Duhet të presim. Por ama duhet pare edhe aji e djafta ekstreme në Gjermani. Unë jam i mik me atë social-demokratit Gjerman. Do më thënë e... Por jam kundër, duhet të jemi kundër, Gjermania ndjekë ksenofobinë, ndjekë luftën kundër popujve, dhe më thënë emigrantëve. Bererek. Pra nej, ne duhet të punojmë të bashkë, të gjithë të bashkë, për të i kjenë të gjithë të bashkë për baltyre. Këto janë vlera universale, pra në duhet të luftojmë të gjithë për përkam. Evropa, Olaf Palme, Palme u vranë. Do më thënë pëse vranë, sepse a ishte një lider vizioner, pra ndajë. Pra ndaj, edhe ekstremi djaftë lufton kundër të migrantëve. Fillon një luftë, pra ndaj, vetë Evropa ka probleme për të zgjidhur. Vetëm kështu, neve duhet jemi më vizionerët. Ne duhet i bëjmë këto gjëra, jo se i kërkon bashkimi Europian, por ne vetë duhet të luftojmë korupcionin, vjeljet, tregtinë e paligjshme. Dhe vetëm kështu, në këtë mënyrë do të shkojmë akoma më shumë për parë. Ju falenderoj të gjithë dhe për vëmendjen. Faleminderit.